Thuajse 50% e popullsisë së Tiranës e kanë kaluar COVID-19. Kështu ka dalë në përfundim një studim i Akademisë së Shkencave i kryer nga imunologu Gent Sulçebej, si dhe nga epidemiologu Alban Ylli. Në këtë studim u përfshin 4 qendra shëndetësore në Tiranë, qendra numër 3, 7, 8 dhe 9. Popullsia totale e zonave që përfshin këto qendra shëndetësore është 258.000 banor. Në studim janë marrë rezultatet e 817 qytetarëve, prej të cilëve 49.6% rezultuan se kanë kaluar koronavirusin.